Të nderuar shikues, ju përshëndes të gjithëve dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ për ditën e sotme këtu në Kanal 7. Nisja e vitit shkollor përveç masave të shtuara kundër COVID-19 është shoqëruar dhe me kontrole të shtuara nga ana e drejtorisë rajonale të AKU në Gjirokastër, sa i takon sigurisë së produkteve ushqimore që subjektet të ndryshëm ofrojnë pranë godinave shkollore. Krahas këtyre inspektimeve, kjo drejtori vijon kontrollet edhe pranë subjekteve tregtare që operojnë në qarkun Gjirokastër. Nisja e vitit të ri shkollor, përveç masave të shtuara kundër COVID-19, është shoqëruar edhe me kontrole të shpeshta nga ana e drejtorisë rajonale të AKU në Gjirokastër. Kjo sa i takon sigurisë së produkteve ushqimore që subjekte të ndryshëm ofrojnë pranë godinave shkollore. Lidhur mbi këto inspektime, drejtori i këtij institucioni Armand Hila është shprehur. Atëherë, drejtoria rajonale e AKU Gjirokastër me nisjen e vitit të ri shkollor 2021-2022 ka kryer një sër inspektimesh në të 7 bashkitë e qarkut të Gjirokastrës, në 38 subjekte që operojnë dhe shesin produktet e tyre ushqimore pranë godinave të shkollave të qarkut tonë. Ne gjatë inspektimit nuk kemi konstatuar ndonjë shkelje të sigurisë ushqimore, por nuk do të thotë që ne nuk do të vazhdojmë të kontrollojmë këto, pasi ne jemi shumë të predispozuar dhe sipas ligjit që të gjitha produktet ushqimore duhet të jenë të sigurta për fëmijët tanë, pasi ne mendojmë se jeta dhe siguria ushqimore, sidomos shëndeti i fëmijëve, është prioritar për ne. Sa i takon situatës në rang qarku, Hila thot. Gjatë këtij nëntë mujori, drejtoria rajonale AKU Gjirokastër ka kryer 1210 inspektime. Këto inspektime janë nga plani vjetor i miratuar, nga plani mujor, nga jashtë planit. Kemi dhënë dhe 77 paralajmërime, kemi vendosur 5 gjoba ose masa administrative dhe një sër asgjësimesh të produkteve ushqimore në bazë të kërkesave subjekteve dhe indicieve të ndryshme. Nga ana e kësaj drejtorie, përgjatë këtij 9 mujori janë kryer 256 kontrole dhe inspektime më tepër, nga ato që janë të planifikuara, ndërsa nuk kanë munguar as masat administrative për 5 subjekte, vlera e të cilave në total shkon në 3.500.000 lekë të vjetra. Mbi 13 milion lekë është dhëmi financiar për fermerin Resul Pasha nga Gjirokastra. Prodhimi i këtij sezoni, i cili shkon deri në 150 ton, ka mbetur në fushë duke u kalbur totalisht. Kjo situatë është krijuar si pasojë mungesës së tregut dhe mbështetjes me subvencione, të cilat po çojnë drejt falimentimit të mjaft fermer. Mundi dhe investimi një viti i shkuar dëm. Kjo është vetëm një prej parcelave të fermerit Resul Pasha, i cili kishte mbjell më tepër se 5 hektar shalqi. 150 ton prodhim i ka mbetur në fush pa patur asnjë mundësi tregëtimi. Fermeri Resul Pasha, përveç pamundësisë për të siguruar të ardhurat, pasi me tokën mban familjen, tashmë duhet të bëjë llogarit edhe me dëmin e konsiderueshëm ekonomik. Prej vitesh ka investuar pa marr asnjë subvencion dhe sot gjendet në prag të falimentit. A i përpiqet të mbijetoj duke shitur produktet e mbetura në anë të rrugës nacionale Gjirokastër Kakavie. Ky sezon si vjet ka qenë shumë i vështirë. Në 5 hektar bostan që kam aty, o ka marrë vetëm 30% të prodhimi, tjetë ka ngelur në fush. Pse? Shka pa të tregë, në blokua tregu. Si pasur, cilat janë shkaqet që blokon? Shkaqet do një ngritë doganet, ngritë doganet në vektu, tralet që merin për jashtë shtetit shalqirë të tërë, nuk erdhen me, ku këthejnë nuk e di ku morë, ngelli nga mizegjeja, ngelli dhe këtu të eleve. I tërë prodhimi është atje, në fushë. Sa logarit e dëmi si vlerë? Po vetëm u kam hedhë, ja 12-13 milion lekë kam hedhë, kam marrë 30% të vlerë si kam hedhur. Po ti marrë ato janë një mi kundal në sheshë. Një mi kundal, vere me që këmë 150 lekë të vjetër të aja, pështë atë dhe logaritin sa është dëmi. Kur e pyet për vëmëndjen e shtetit, të tregon se askush nuk ka shkuar as për të parë dëmin. Sa vëmëndje keni pasur në këtë kohë nga shteti? Asnjë gjë, zero. Po përsa i përket vlerësimit të dëmit, ka ardhur dikush nga drejtoria bujqësisë të shikoj të paktën? Jo, asnjë. As di njëri farë, ja vetëm ju gazetarët, ju falenderojmë juve që vini dhe shikoni dëmin se sa kemi neve, se po që për shtetin kemi parë njëri të thotë për shatë ka ndodhur.
Tani u detyruam tani mbledhem këto të fundit që kanë ngjerë, dalim qesëm në rrugën gjatë se s'ka tre ku dëgjojm. Edhe këtu shitë gjysma gjysma të prapitën poshtë. Kërkohet ndihma e shtetit. Po sta subvencionoj shteti me këto dëme që kemi si vjet për mot ne jemi të ndrojmë diell. Fermerët e qarkut Gjirokastër prej kohësh kanë ngritur shqetësime dhe ankesat e tyre për mungesën e subvencioneve apo edhe tregut për produktet e tyre. Largimi i drejtorisë rajonale të bujqësisë drejt Vlorës ka krijuar shumë probleme tek ata. Rreth 19% e familjeve shqiptare marrin ushqime me lista, ndërsa 34% të tjera u kërkojnë të afërm me borxh për bukën e përditshme. Vrotimi më i fundit i Bankës së Shqipërisë nxjerr në pa edhe një tjetër element që lidhet me të ardhurat mujore, deri në 17.000 lekë në muaj për 9% të familjeve. Edhe pse situata ekonomike sipas dhënave zyrtare është përmirësuar në 6 mujorin e parë të këtij viti, gjendja financiare e familjeve shqiptare vijon të jetë e vështirë. Një gjihe e tillë dëshmohet nga të dhënat e Bankës së Shqipërisë, e cila në vrojtimin e kryer për gjendjen financiare të familjeve, thotë se është rritur numri i familjeve që blejnë mallra me listë, pra pa paguar lek. Në vrojtim morën pjesë 1088 familje, 19% e të cilave kanë pohuar se kanë bler produktet ushqimore për të cilat nuk kanë paguar ende. Nga ana tjetër, është rritur edhe numri i familjeve që marrin borxh tek të afërmit. Në rreth 46% të rasteve, huamarrja deklarohet në formën e parasë në dorë dhe në 19% të tyre në formë malli të papaguar. Të dy këta zëra kanë vetur pothuaj në të njëjtat nivele me 6 muaj më parë dhe shënojnë një rritje respektive prej 1% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, thuhet në raportin e Bankës së Shqipërisë. Shkak për këtë rritje të borxheve në këto dy forma nuk është vetëm situata e krijuar nga pandemia, por edhe rritja e ndjeshme e çmimeve të gjitha produkteve ushqimore. Përballimi i kostove të jetesës bëhet më i vështirë për familjet me të ardhura që arrin deri në 17.000 lekë, që është dhe kategoria më e mbushur në borxhe. Sipas raportit, 9% e familjeve të pyetura thonë se kanë të ardhura deri në 17.000 lekë, ndërsa 45% e tyre thonë se të ardhurat e dyta janë midis 17 deri në 50.000 lekë. Sa i takon arsyes se përse familjet në vend kanë marrë borxh gjatë këtij 6 mujori, 36% e tyre janë përgjigjur për konsum, ndjekur nga arsyeja për blerje apo riparim prone me 26%, si dhe për zhvillim biznesi deri në 11% të rasteve. Tetori është muaj i dedikuar luftës kundër tumorit më të përhapur tek gratë kanceri i gjirit. Në këtë muaj ndërmerren një sër fushatash ndërgjegjësuese për kontrollin dhe vetkontrollin e grave për këtë tumor. Shenja kryesore dalluese e fushatave sensibilizuese për këtë muaj është shirit i rozë, prandaj ky muaj quhet ndryshe edhe Tetori Rozë, kushtuar ndërgjegjësimit të femrave për të kryer mamografin. Muaj tetor në të gjithë botën është muaj ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit, për të rritur vëmendjen dhe mbështetjen për sensibilizimin, zbulimin e hershëm, trajnimin si dhe kujdesin paliativ për këtë sëmundje. Kanceri i gjirit konsiderohet më i zakonshmi për gratë në mbar botën, si në vendet e zhvilluara apo ato në zhvillim. Kjo rritje në vitet e fundit është për shkak të rritjes së jetëgjasisë, urbanizimit dhe mënyrave jo të shëndetshme të jetesës. Bledar Ahmetaj, shefi shërbimit të kujdesit parësor shëndetësor, është shprehur: Femër duhet të fillojë vetë ekzaminimin e gjirit në moshën 20 vjeç dhe deri në moshën mbi 50 vjeç. Nga ana tjetër, kontrollet periodike tek mjeku i familjes, sidomos për femrat që kanë rritje familjare, janë shumë të rëndësishme. Të paktën një herë në një vit, një herë në 2 vjet duhet të kontrollohen tek mjeku i familjes për të parë, le të themi, shëndetin e gjirit të saj. Nga ana tjetër, një femër që mbush moshën 40 vjeç e lart, patjetër që duhet fillojë të aplikojë një mamografi nëpërmjet rekomandimit tek mjeku i familjes. Këto mamografi mund të kryhen në periudha kohore periodike, për shembull çdo 2 vjet, femrat që kanë shëndet të plot, ndërsa ato që kanë risk familjar të shtuar është mirë të kryen më shpesh, le të themi çdo një vit. Nëpërmjet mamografisë kapen, le të themi, forma të vogla të kësaj sëmundjeje, domethënë deri në 0.5 deri në 1 mm, të cilat me ekzaminimin, le të themi, nëpërmjet dorës, ekzaminimin manual nuk kapen, por gjithsesi duke u kapur në fazat e hershme, duke u zbuluar shpejt, atëherë kemi mundësi që ta trajtojmë këtë sëmundje në masën 100%, duke ruajtur dhe cilësinë e jetës së këtyre femrave. Sa i takon ndërgjegjësimit të vetë femrave mbi këtë problem, ai thotë: Vitet e fundit shikohet një shtim në rritje të ndërgjegjësimit
të vetë femrave, do më thënë për kryen e këti loj egzaminimi. Ne jemi një nga rrethet që kemi akses diagnostik, do më thënë kemi mamograf për kryen e këtyre egzaminimeve. Dhe sigurisht që nëse do të referohemi statistikave që ne i mbledhim prej qendrave shëndetësore, çdo tre muaj ne shohim numrin e rritjes, do më thënë të femrave që bëhen të ndërgjeshme për të egzaminuar, për të zbuluar dhe për parandaluar, do më thënë, këtë sëmundje. Por gjithsesi periudha dy vjeçare që ne po kalojmë me situatën pandemike COVID-19 sigurisht që i ka zbehur në një farë mënyre, domethënë, le të themi atë kujdesin apo mënyrën se si një femër duhet të drejtohet tek mjeku i familjes apo për të kryer ekzaminimet mamografike për arsye se shërbimet shëndetësore kanë qenë disi të fokusuara në sëmundjen e COVID-19. Çdo vit kjo fushat fillon më 1 tetor dhe përfundon më 31 tetor. Fushata organizohet edhe për të mbledhur fonde për kërkime shkencore, për zbulimin e shkaqeve, për ndalimin, diagnozën dhe trajtimin e këtij tumori. Në këto momente do të ndalemi te një blok me lajme nga vendi. Nga 1 shtatori nisi zbatimin faza e tretë e fiskalizimit, që konsiderohet më delikatja për shkak të numrit të lartë të bizneseve që përfshihen nga procesi. Numri total i tatim paguesve që pritet të kryen fiskalizimin në fazën e fundit është rreth 90.000 subjekte të biznesit të vogël, një pjesë të cilëve tashmë janë fiskalizuar dhe lëshojnë fatura. Numri total i bizneseve aktive që përfshihen në tre fazat e fiskalizimit është rreth 120.000. Rreth një muaj pas nisjes së fazës së tretë të fiskalizimit, vetëm 62% e bizneseve janë pajisur me certifikatën elektronike nga AKSHI. Nga nisja e procesit deri tani, sipas të dhënave, janë lëshuar 74.382 certifikata elektronike. Janë edhe 7.333 subjekte që kanë aplikuar dhe janë në pritje të pajisen me certifikatë elektronike. Kontabilistët më herët paralajmëruan problematika për ndërveprimin e bizneseve që janë fiskalizuar dhe atyre që nuk kanë ndryshuar ende mënyrën e faturimit. Rritja e çmimit të karburanteve, sidomos gjatë muajit shtator, ka bërë që kofindustria të kërkojë ndërhyrjen e menjëhershme të qeverisë për të zbutur pasojat e rritjes së pakontrolluar të çmimit të karburanteve. Në të kundërt, pasojat negative për vendin do të jenë të pallogaritshme. Duke i konsideruar çmimet e karburanteve si më të shtrenjtat në Europë, kofindustria shprehet se ka përgatitur një paketë propozimesh për institucionet për të zbutur pasojat e rritjes së çmimeve në tregjet ndërkombëtare të karburanteve, të cilat pasqyrohen edhe në vendin tonë. Kofindustria ka shprehur shqetësim, ku thekson se ka mungesë të plotë të përgjegjësisë së institucioneve shtetërore lidhur me rritjen e fortë të çmimeve të karburanteve dhe pasojave shkatruese të tyre, të cilat lënë për biznesin qytetarët dhe ekonominë kombëtare. Krahasuar me vitin e kaluar, kur çmimet vësuan rënje për shkak të mungesës së konsumit, shtrenjtimi për naftën është me 15 deri në 25 lekë për litër. Edhe pse vëmendja kryesisht përqendrohet tek çmimi i naftës dhe benzinës, shtrenjtimi më ndjeshëm ka pasur edhe gazi. Nëse gazi i lëngshëm deri në fillim të këtij viti ishte me 50 deri në 60 lekë për litër, sot arrin deri në 90 lekë për litër, pra me një rritje mesatare prej 40 lekësh. Bujqësia që vitin e kaluar ishte ndër shtyllat kryesore të ekonomisë, që frenoi një rënje më të fortë ekonomike, këtë vit ka regjistruar rënje me 0.6% krahasuar me 3 mujorin e dytë të vitit të kaluar. Shkaqet janë të shumta sipas ekspertëve të këtij sektori, duke nisur nga pasojat e tërmetit, përmbytjeve pandemisë deri tek politikat fiskale. Faktor tjetër që ka ndikuar në rënjen e bujqësisë është mungesa e fuqisë punëtore gjatë kultivimit. Shumë të rinj po largohen nga fshati, po largohen nga punët në bujqësi, shumë ferma nuk realizojnë më investime që kishin planifikuar dhe një pjesë e mirë e fermerëve kanë pasur ndikimin e faktorit të motit që nuk i ka favorizuar dhe kanë patur probleme në prodhim. Mungesa e fuqisë punëtore në këtë sektor pasqyrohet edhe në të dhënat e instatit, ku në 3 mujorin e dytë ishin rreth 47.000 të punësuar më pak. Nga ana tjetër edhe pagat që ka ky sektor nuk janë stimuluese, pasi në fund të qershorit paga mesatare ishte 35.887 lekë. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët bashkë, miru pafshim.